po. Njihet në popullin tonë shumë e ndëgjojmë smundja e sheqerit. Edhe di që shumë herë keni spjegu se çka është, edhe shumë shpesh është aluduar që mos konsumo sheqer se të bëhet sheqeri. Dhe me thonë janë këto mitet, këto thonjet të cilat gjithmonë na kanë përcjellë ndër vite e që i kemi ndëgju prej gjysheve e tutje. A ma spjegon pak më thjesht për gjitha ata që po na ndjekin, çka është diabeti? Diabeti është një sindrom klinike që karakterizohet me çrregullimin e metabolizmit edhe të karbohidrateve që janë sheqernat, të yndyrnave, të proteinave, dhe po ashtu karakterizohet me rritje të nivelit të sheqerit, do me thonë të glikemis në gjak. Mirë po, diabeti nuk shkaktohet nga marja e sasisë së tepër, ndoshta ai një faktor i cili ja ndihmon është faqes së diabetit, mirë po nuk është konsumimi i sheqerit shkaktari i diabetit. Ekzistojnë disa tipe të diabetit dhe se cili tipe ka atë karakteristikën e ti. Tipi më i shpesht i diabetit është diabeti tip 2. Diabeti tip 2 shfaqet në personat në moshë më të shtyrë dhe është shfaqet si pasoj e obezitetit. Tek personat të cilët janë ma obez, sidomos një obezitet të tipit central, do me thonë ku ka një ndjamur ma tepër në abdomen, edhe të cilët kanë një predispozit genetike për shfaqen e sheqerit, smundjes së sheqerit. Mirë po, kote fundit për shkak të obezitetit edhe tek fëmijët, është pa, sidomos për shembull, në shtetet në Amerikë, ku ka numër të madh të personave me obezitet, është pa që edhe te ata mundet me u shfaq diabeti tip 2, i cili shfaqet për shkak të obezitetit, pasi që ndjedhja mor krijon një rezistencë ndaj veprimit të insulinës dhe insulina smundet të veprojë ta ulë nivelin e sheqerit, prandaj dhe rritet, domethënë glikemia apo sheqeri në gjak. Pa. Diabeti që është më i rrallë, fatmirësisht është më i rrallë, është diabeti tip 2, i cili diabet shfaqet si pasojë mungesës absolute të insulinës. Pankreasi është organi i cili e prodhon insulinën dhe insulina është hormoni që e ul nivelin e sheqerit në gjak. Përderisa tek persona tip 2 insulina sekretohet, mirë po nuk mundet me vepru sa duhet për shkak të trashësisë së personave, tek diabetikët tip 1 pankreasi dëmtohet komplet. Është smundja autoimune ku krijon antitrupa, të cilat e shkatrojnë pankreasin dhe mungesa absolute e insulinës atër bën që të rritet niveli glikemis në gjak. Në 90% të rasteve është me natyra autoimune, ndërsa 10% të rasteve është një shkaktar idiopatik nuk dihet, po fatkeqësisht shfaqet tek personat e rinj. Shfaqet tek personat prej moshës 0 deri në 18-19 vjeçare. Edhe trajtimi mandej është të rjetë normal me insulinë. Edhe mandej shfaqet diabeti tek sëmundje të ndryshme, si pasojë rezistencës insulinike, për shembull tek personat me një akromegali ose me një morbus Cushing, disa sëmundje endokrinologjike, pastaj të ata me një të grot me sindrom policistike të ovareve. Kështu që janë do me thonë sëmundje ose pasmarje së barnave të ndryshme, kryot një rezistencë insulinike, si që është marja kortikosteroideve ose dhe barnave tjera që mundet me rritë rezistencën, domethënë insulinike, edhe është diabeti gestacional. Diabeti gestacional është diabeti cili shfaqet vetëm gjatë shtatzanisë. Shfaqet zakonisht në javën e 24 deri në 26 të shtatzanisë, ndërsa në qoftë se shfaqet më herët tek shtatzanat, atëre konsiderohet se gruaja ka pas edhe më herët diabet, mirë po tani e ka kuptuar që ka diabet. A gjithmonë, apo ka gra që s'kan pas asnjëherë? Po. Dhe preken vetëm gjatë muajve të shtatzanis? Po, ajo është diabet, do me thonë që shfaqet veç në shtatzani, mirë po i kanë disa predispozita ndoshta genetike. E kanë dikën në familje me diabet, e kanë një histori të lindjes së fëmijut paraprak me diabet, ose e janë me sindrom policistike, ovariale, janë do me thonë disa faktor të rezikut që do me thonë që e bëjnë që ato gratë të kenë do me thonë një mundësi më të madhe që të ato të shfaqet diabeti gjatë shtatzanisë. Ky diabet mundet me kalu mandej pas lindjes, prandaj gjithmonë i përcjellim, do të thon pas lindjes, mundet me kalu ndërsa të disa dhe mundet me mbet. Po, mirë po, në shumë raste. I menaxhueshëm.